Ne deri më tani jemi në kontakt duke vënë re se cilat vota janë për cilat shtete duke parë dhe përqindjet për të dy kandidatet Joe Biden dhe Donald Trump. Dhe disa ditë më përpara ne kemi parë dhe sondazhe dhe duke i vënë në një krahasim vëmëri që ka disa diferenca. Por e njëjta situatë duket se ka ndodhur dhe në vitin 2016 ku Donald Trump ishte përballë Hillary Clinton në zgjedhjet presidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nëse bëjmë një kërkim për të parë se si kanë qenë sondazhet në atë periudhë nga media të ndryshme të cilat janë marrë në bërjen dhe në kërkimin e këtyre sondazheve, vëmë re se në pjesën më të madhe të tyre Hillary ishte në avantazh. Një prej tyre thotë që Hillary Clinton ka avantazhin rreth ose ka shanse 85% për të fituar këto zgjedhje krahasimisht me Donald Trump në atë periudhë i cili kishte vetëm 15%. Sondazhe të tjera tregonin që Hillary Clinton ishte gjithmonë në avantazh kërshi Donald Trump me 71.4%, ndërkohë që Donald Trump përfshi vetëm me 28.6%. Nuk ishin të vetme sondazhe këto që tregonin që Hillary ishte gjithmonë në avantazh, por shumë mediat e tjera të cilat mirëshin me sondazhin atë periudhë para zgjedhjeve elektorale në Shtetet Bashkuara të Amerikës e bënin Hillary Clinton si pretendentën e cila kishte më shumë shanse për të fituar këto zgjedhje në vitin 2016. Sikurse vëmë re edhe një sondazh tjetër në cilin tregohet që Hillary ka 48% mundësi për të fituar, ndërkohë që Donald Trump ka marrë 44% edhe sikurse vihet re në disa të tjera të bëra, Hillary kryeson me 47%, ndaj Donald Trump me 44%. Por ajo çfarë vure në zgjedhjet e vitit 2016 është që rezultatet nuk ishin ato të cilat sondazhet sollën e vëmendjen e shumë mediave, por edhe të neve të cilët i kemi lexuar. Në vitin 2016 ishte vetë Donald Trump i cili i fitoi këto zgjedhje duke u bërë presidenti i Shteteve të Bashkuara. Duke me një diferencë në vota, ku kishte marrë rreth 304 vota, krahasuar me 227 vota, cilat u morën nga Hillary Clinton, si kurse vjetë re edhe një pamje përsa i përket shpërndarjes fitores nga vetë Donald Trump kundrejt Hillary Clinton, i cili fitoi zgjedhjet në vitin 2016 duke u bërë edhe presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës. E njëta gjë, njëta situatë duket se po ndodhe në vitin 2020, duke qenë se një pjesë e madhe e sondazheve tregojnë që Donald Trump nuk është në avantazh kërshi Joe Biden, duke treguar se Joe Biden ka më shumë shanse për të fituar dhe nga sondazhet duket që votuesit e kanë bërë Joe Biden fitues. Sikurse vihet tre disa nga sondazhet në të cilat ne i kemi paraqitur këtu në Ledwall të Kubi, vihet tre që Joe Biden kryeson me 51% nga thonjë media, ndërkohë Donald Trump me 43%. Një tjetër tregon që për Biden 53.1%, ndërkohë për Trump 44.5% dhe në pjesën më të madhe të rasteve Biden është me shumë është një përqindje shumë të lartë në avantazh kundrejt Trump. Edhe në këtë rastin tjetër në cilën është bërë nga Non-Mouth University, Biden kryeson me 50%, ndërkohë Trump vazhdon me 45%. Të njëjtat shifra vijnë nga New York Times, Siena College, 49% për Biden dhe 41% për Trump, edhe për ABC ose Washington Post, të cilët kanë bërë një sondazh për sa i përket se kush do të fitojë zgjedhjet presidenciale në vitin 2020, vihet re që Trump, Joe Biden kryeson me 54%, ndërkohë me 44% vazhdon të ndjeki presidenti aktual i Shteteve Bashkuara të Amerikës. Por në këtë moment në cilin votat po vazhdon numrimi i tyre, ne kemi nga të dhënat të cilat janë deri në këtë moment, akoma pa u shpallur cili do të jetë dhe fituesi në këto zgjedhje dhe kush do bëhet presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vëmë re që Donald Trump deri më tani ka një është rreth 213 kundrejt Joe Biden me 230, që duket një diferencë shumë e vogël në vota, sikurse vjet edhe nga grafikët të cilat kemi paraqitur në Euronews Albania Live. Rezultati dhe diferenca e votave mes dy kandidateve është shumë e vogël, ende nuk dihet se kush do të jetë fituesi, por dhe sondazhet, diferenca e sondazheve nga 2016, por njëkohësisht edhe në 2020, tregon diferenca shumë të mëdha nga sondazhet deri në rezultatet e tanishme që ne kemi.